Allahun dhul gjelale falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje gjithnjë kërkojmë. I madhi Zot dhul gjelal, të qofshëm i falë për çdo dhunti, mirësie, begati. Të falenderojmë sepse nga gjuhët e tona, nga zemrat e tona dhe nga veprimet e tona je i falenderuar gjithherë, po me thekst veçantë në këtë moment xumaje të falenderojmë që kem bjell në zemrat e tona imanin e pastërt për ty, iman që jep shije jetës tonë, punës tonë, veprimtarisë tonë, dynjas tonë, e jemi të bindur se do t'i japësh edhe ahiretit tonë. Përshëndetet selamet qofshin për mësuesin e njerëzisë, për edukatorin e këtij nënqielli, për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam. Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, jemi në xhuman e 26 me radhë duke folë për familjen. Kemi dhënë një premtim në xhuman e parë të këtij viti 2026 se do të flasmi 26 xhuma për familjen. Ja sot, në mungesën e 3 xhumave që s'kam qenë prezent, sot po e mbyllmi ciklin e kësaj teme për këtë vit, për një temë shumë të rëndësishme, për një temë shumë vitale, për një temë që ne gjithmonë jemi krenu me familje dhe dëshirojmë të krenohemi me familje. Gjithmonë kemi besu se suksesi ynë është suksesi më i parë që arrihet në familje. Gjithmonë kemi qenë ata barikatorët kryesor për mos me leju për të hy askush pa të drejtë në familjen tonë. As shkau me gjitha ato vitet e sundimit në vendin tonë nuk ka arrit më na i çrregullu familjen tonë. E tendencat e sodit në liri janë të shumta që familjes tonë shqiptare, muslimane, me i dhonë orientim tjetër. Po jemi të bindur se edhe ata që kanë provu dhe po provojnë dhe po shijojnë shumë kultura, sisteme të tjera kanë ardhur në konkluzion, në përfundim, sa ato na degenerun, na shkatrun, e vetmja është familja me tipare kombëtare dhe fetare, është do thotë e qëndrueshme. Të dashurit e mi, sot po e përmbylli me një shqetësim të masës. Hoxha Efendi, po qëndrojmë ekonomikisht më mirë, shtëpia më komfore, hapësire, lehtësira më të shumta, më të mira, mirë po nuk po jemi të kënaqur, të lumtur. Sot do t'ju përgjigjemi kësaj se risku halal dhe bereqeti është themeli i stabilitetit të familjes. Sot jetojmë në kohën ku njerëzit flasin shumë për pagat, shumë për bizneset, për investimet dhe për fitimet. Shumë mendojnë se lumturia e familjes ndërtohet vetëm mbi shumën e parave. Mirë po Islami na mëson një të vërtet shumë të madhe, brillante. Nuk është sasia e pasurisë që bën familjen të lumtur, por bereqeti që Allahu vendos në riskun halal. Në riskun halal. Bereqetin që e vendos Zoti, t'jep mundësi, t'jep bollëk, t'jep ngopje, më shumë se sa mund të jep një sasi e madhe, mirë po që nuk është fituar me halal. Ka familje me të ardhura modeste, por zemrat e tyre janë të qeta. Fëmijët janë të edukuar, shtëpitë e tyre janë të mbushura përplot me dashuri dhe përplot me harmoni. Ka familje shumë të pasura,
por pa qetësi, pa respekt, me plot brenga dhe hiç të lumtura. Sepse stabiliteti i familjes nuk ndërtohet mbi pasuri, mirë po ndërtohet mbi halal. Kur buka që shtrohet në sofrën familjare është fituar me ndershmëri, ajo bëhet shkak për më të mëshiru i madh i Zot xhalla shanuhu wa xhalla xhalaluhu. Kur prindi lodhet në punë duke kërku vetëm atë që Allahu ja ka leju, që është halal, ai nuk ushqen trupin e fëmijëve të tij, apo vetëm trupin e fëmijëve të tij. Ai ka dëshirë ta ushqej trupin e fëmijëve të tij me halal, lodhet duke e kërku këtë, por ta dini se nuk është duke ushqy vetëm trupin. Është duke ushqy karakterin e fëmijëve. Është duke ushqy moralin e fëmijëve dhe është duke ushqy të ardhmën e fëmijëve. O besim drejt, mendoni pak më lartë, mos mendoni vetëm t'i ngopni borxhet e antarëve të familjes. Mirë po përmes atij barku të je duke ja ndërtu një karakter, një moral dhe një ardhmëri. Zoti na rujt, nëse ajo nuk është e halalit, dije se karakterin, moralin, ardhmërien nuk je duke ja ndërtu të qetë. Prandaj dietarët kanë thonë, halali nuk ushqen vetëm trupin, por më së pari ushqen zemrën. Më së pari ushqen zemrën. Sot një pjesë e prindërve e ka një hall bukur të madh. Sa të më nderu djali, sa të më respektu djali, sa të më nderu vajza, sa të më respektu vajza, s'po më dëgjojnë. O 33-ja, merrni mësim pak, qysh nga tash jetën e juve që jeni duke ndërtu, karrierën, ardhmërinë, fëmijët e juve, ushqeni me halal, po hoq pasol jemi të hongër. Halal është pasuli. Qysh e ke ble? Që ato pare që i ke ble? Qysh i ke fitu që ato pare? Ati punëtorit aja ke dhonën parët kur e ka punuan. E gjëra do thëtë të ngjajshme. Një prej përgjithësive më të mëdha të prindit nuk është vetëm t'i ushqej fëmijët, por duhet t'i ushqen me halal. Fëmijë nuk din nëse buka që është kthy në sofër është e fituar me halal, me ndjers apo jo. Fëmijë nuk din nëse rroga është e fituar me ndershmëri apo me rishfet apo me kamat, por Allahu dhul xhelal e din. Të parët ishin shumë të kujdesshëm, më shumë ishin të kujdesshëm për halalin se sa për sasien e pasurisë apo të ushqimit. Ata thonin, fëmiu që rritet me halal, zemra ti pranon ma let të vërtetën. Ai fëmijë që rritet me halal, ja thush të vërtetën, ai e kap, e merr, e ndëgjon, e praktikon. Ai fëmijë që nuk rritet me halal, ai bilas nuk ndëgjon. Plesht e tonë thojnë hin kënej dhe del kënej. E nanat e tona, lokët e tona, gjyshët e tona, kur e ka nis bashkëshortin në 5 të mëngjesit për punë, i kanë thonë, këta prindë e tonë e din, i kanë thonë, na, me këtë gjuhën tonë, na, i rezistojmë urijës, e përballojmë urijen, amo nuk mujna me i rezistu haramit. Kur u bënë një pjesë e nonave këtyve të margarinit, duke nxjerr bashkëshortin prej shtëpisë edhe duke i thonë, pa pare mos më hajde. Bën çka dush. S'ka lumturi. S'ka harmoni në familjet e tona. Andaj kujdes, o ju djem, o ju punëtor, o ju prind, o ju punëdhënësa, o ju njerëz të vullnetit të mirë, kujdes me shka
po ushqeni familjen dhe çka po i servoni familjes. Hazreti Ebu Bekri, Allahu e mëshiroft, një ditë ka shku dikun, edhe dikush i ka sjell një ushqim, e ky e ka kuptu se atë shka e ngrana, ky nuk e ka fitu në mënyrë të ndershme, del jashtë, e fut gishtin në gojë dhe e nxjerr të tërën. E nxjerr të tërën, se nuk du karakteri im, vizioni im, personaliteti im, me u mishru me diçka që nuk është halal. Është transmetu se nëna Imam Buhariut, ka qenë nana më e veçanta në historinë islame, sepse ajo gjithmonë ka pas kujdesin e parë me çka po ushqen djalin. Edhe pas atij ushqimit halal, e ka lut Zotin inshallah djali im bëhet njeriu më i ditur. Pasha të madhin Zot, Zoti ja ka pranu, dhe një njeri cili i ka shërby më së shumti sunetit të Muhammed Mustafas është Imam Buhariu, që i ka koleksionu dhe i ka përbashku të gjitha fjalët e pothuajse të gjitha fjalët e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Shërbimin më të madh që ja ka bënë fejes është Imam Buhariu, nga ushqimi halal dhe nga lutja dhe nga duat e nanës e tyre. Të dashurit e mi, ndëgjoni çka thot Zoti Dhul Xhelal në 2 ajete kuranore që i kam përzgjedh, në kaptinën Talak, në ajetin me numër 2 dhe 3, dhe në kaptinën A'raf, në ajetin me numër 96. I madhi Zot Dhul Xhelal thot: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kush ja ka frikën Zotit Dhul Xhelal, Zoti ka mi bon zgjidhje në çdo gjë, po jo vetëm kaq. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ka me furnizu Zoti Dhul Xhelal nga aja që nuk e ka paramendu hiç. Hiç nuk e ka menduar nga kjo. Nga aja ka me furnizu i madhi Zot Gjelle Shanuhu wa Gjelle Gjelaluhu. Ka shumë familje që kanë parë këtë premtim të realizuar në jetën e tyre, dhe ju që jeni këtu prezent e dini në atë që ja ke pas frikën Zotit Dhul Xhelal, nga jo i madhi Zot ka sjell furnizim, e rrezik, e mirësi, e begati që ti nuk i ke mendu kur. Kur si ke mendu? A di pe cilës, pe qasoj që ja ke pas frigën i ditë Zotit Dhul Xhelal. Në kaptinën Arab, thët Zoti: وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Sikur që banorët, njerëzit e tokës, të fshatrave të qyteteve, të lagjeve të shtëpive, t'ja kanë frikën Zotit Dhul Xhelal, ashtu qysh meriton me përzgjedh halalin dhe haramin, Allahu ka mi ulshuën bereqet prej qiellit dhe prej tokës. Ky ajet tregon se bereqeti nuk varet vetëm nga ekonomia, por nga besimi dhe devotshmëria. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam thot: vërtet Allahu është i pastër dhe nuk pranon vetëse atë që është e pastër. Askush nuk ka ngron ushqim më të mirë se sa ai që e ka fituan me punën e durve të veta. Ulemaja thojnë, ai cili ushqehet me dorën e vet, ai mendon me kokën e vet. E ai cili ushqehet me dorën e huaj, ai mendon me kokën e huaj. O musliman, ngretuni dhe punani me durët e juja për ta menaxhuar me kokën e juaj. Sa atë që ja observon tjetri, ka me u menaxhuar me kokën e huaj. Dhe krejt në fund, Abdullah ibn Mubareku thot: të kthesh një dirhem të dyshimt është më e dashur për mu se sa 100.000 dirhem sadak. E ke fitu një dirhem, e ke po që është i dyshimt, e ke kthy, është ma mirë se sa me i dhonë 100.000 dirhem sadak. Më ka shty një djalë, i cili është këto prezent,
Pram më ka marrë në telefon dhe më ka thonë, Hoxha Efendi, kemi bo një ankesë për diçka, për një pagë, na i kanë vanu, kemi bo ankesë. Thot, na i kanë qitë tash pagën, mirë po edhe kamat, na kanë qitën. Qa me i bo asaj? Ja, Rab. Thash, Allahu i shtov djem dhe vojzat, edhe besimtarët si kur ti, që ja kanë frigën Zotit Dhul Gjelal, edhe këtu është bereqeti. Këtu është bereqeti. Mos e fot në familje, jepi dikuj, ndimaj një të smutit, një jetimit, jepi do thot dikun. Sepse mbas kësaj ka më të ardhën bereqeti. Ibn Kajimi thot, mëkatet e ushqimit haram shfaqen në errësirën e zemrës, në dobësimin e adhurimit dhe në humbjen e bereqetit. Mëkatet e ushqimit haram shfaqen në errësirën e zemrës. Dikuj terri ju ka bo zemra. Guri. Guri, terri ju ka bo zemra. Si kurse dobësohet adhurimi. Kjo orë më burri regull, tje konë gjami qau bonve. Ima neshto, ka diçka këto? Ka diçka këto? Si kur që ato të hubë bereqeti, a ke po dhe ato gjëve një mjerë rëg jam tja si, njovën e parë mas njove po hupin. Ka diçka këto? Këtheju vetë vetës. Dhe Hazreti Omeri thëjke, ne e linim 90% e halalit nga friga mos po bënim haram. 90% të halalit i linim nga friga se mos po bënim haram. Nuk ka bereqet aty ku ka rishfet, ku ka mashtrim, ku ka kamat, ku ka evazion fiskal. Nuk ka bereqet. Allahu na përdor për hajrë dhe për të mirë. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammedin.